Milan Radojčić nuk dëshironte të bëjë pengesë për kalimin e projektligjit për pagën minimale dhe për votimin e një kandidati për gjyqtar në gjykatën kushtetuese. Për këtë e informonte Mimoza Kusari Lilën. Një përgjim mes Radojčićit dhe Kusari Lilës dëshmon përpjekjen e shefes së grupit parlamentar televizjes vetë vendosje për koordinim me shefin faktik të listës serbe. Ishte java e dytë e qershorit të vitit 2022. Mimoza Kusari Lila po përpiqej të siguronte votat për kalimin në kuvend të projektligjit për pagën minimale. Për këtë arsye, shefja e grupit parlamentar televizjes vetë vendosje po koordinohej edhe me listën serbe. Konkretisht me shefin faktik të këtij subjekti, Milan Radojčić. Këtë e dëshmon përgjimi të cilin e ka siguruar paparaci. Në kohën e komunikimit, ai veç ka qenë në ndjekje të autoriteteve të Kosovës dhe në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Komunikimi ishte realizuar me ndërmjetësimin e Slavko Simicit, ish homologu të Mimoza Kusarit nga lista serbe. Dëgjojeni përgjimin e siguruar nga gazeta Paparazzi. Halo? E, kolega, evo, stigla sam kod Milan, evo ti da se čuješ sa mnom. Ajde. Halo, zemljaka, se čujemo? Da, da, čujem te. E, super. Kako ste, jeste vredni? Evo, u skupštinu sam bila, imala sam nekoliko sastanka i tako sam se oslobodila sada da idem u kući. A, dobro, dobro. Vidim, prema mi Slavko da su vam potrebni naši glasovi oko zakona o minimalnoj zaradi i oko glasanja za sudiju Ustavnog suda. Da. Ne vidim nikakvu prepreku da bi imala pomogla oko toga, ali imamo mi neke zahteve koje ti treba da vidiš sa tvojim šefom da pomogla. Ajde, vidimo sada. Evo, pošto je taj zakon utorak, vidjet ćeš ti sa Slavkom u ponedeljak, a mi smo na vezi svakako, ja te pozdravljam i evo ti Slavka. Ede, hajde, prijatno. Prijatno. Ništa kolega, vidimo se mi u ponedeljak, pa dogovaramo dalje. Hajde, vidimo se u ponedeljak. Si parti opozitare në të kaluarën vetë vendosje, kishte akuzuar qeverit para ardhëse për bashkëpunim me Radojčićin dhe krijim të varësisë nga lista serbe, e cila shpesh ka qenë përcaktuese për formimin e qeverive. Cili është mendimi i juaj për këtë?